Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët të një videore për gemi. Mirë se erdhët shqipe të një 50 diri i lojes Far Cry. Qatë jenë të e po vetëm një peshka qenë. Shqy që që kështë e thonë shqipe me e mbyt. Mu isha shqipe e ku morë edhe qëtë snajpën. E ku morë snajpën edhe e ku morë qëtë uzin tjetër. Apo nuk e ditë dhe me thonë si loj qështë që gjënë pak ma automatik. Që dhe me thonë shqipe edhe i ku më hopë disa vendet tjera. Dhe me thonë që ta me të kuqe që apshe. E kum hop si qishtë, kur kum posë kuat lirë. Edhe shqipe i kum hop këto senet që shqy kum thonë. Dhe me thonë te me posë ma shumë dhe me thonë kësi municion. Dhe me thonë të porin e kum hop, dyten e kum hop, tretën shqipe na vynë dy likurat tigrit. Një likur tigrit porës, vetëm sa e mbyta njo. Edhe një na vynë që se shojmë rrugën se për nërëshon shumë zërë mi gjithë tigrat. Ok, nuk i kena menë në shqipe me shku me mytë përshka qena se s'na vynë mo, se i kena posë dy. Po ta shqipe kena me shku të bëki edhe me full me ton. Nërmal dhe me thonë që shna ka thonë aj, që ja kena kryat misionin që jena konë të aja anija tje kush e mban men. Edhe dhe me thonë ta shna ka thonë me shku edhe me full me ton në shqyre qapo bomba tash. Këtë ku ka kjoj, apo? Po, qëfar kurzi? Oke, qëtë ku ka bëki? Po, s'ka i në bunker, a, me sa pëshë? A, që? Që? Ta shenë ta shë a kina me bo? Look, if you knew where I was supposed to go, why didn't you just tell me? Jason, don't get your knickers in a twist. I'm not playing the bloody game you are. I'm just a spectator here. I expect a good show, eh? Get out of the way. Well, no, not before we give you a history lesson. You ready for this? Listen to this now. Imagine, consider if you will, this monumental testament to irony. The bloody Japs, right? They form a special unit of, you know, to try and find like lost treasure and riches to feed their empire. But the wankers don't realize that this, they're building the bloody thing right over the fucking stuff they're looking for. Well, come on, ask me. What are they looking for? Fuck. No. I should cane you for that. I really should. But you know what? I won't. I'll cane Keith instead. Thereafter, the Chow fucking Yang. This flagship that used to belong to this famous Chinese general called Zheng He. The bloody thing. He just fucking disappeared. With tons of riches on it, including, yeah, my fucking knife. That's it. Look after yourself, eh? History lessons over. Kush ka i mërë sa shpet o shduk? I'm gonna kill that motherfucker. Follow the compass to locate the entrance. Dëmë, vesh pa ka ka mërë pluma. Valla, kam pluma hamo, men. Vesh një pistolet që më ka pluma. Kuku mërë. As nuk më kanë dhënë municion që tu me sa pëshë. Ska kur gjën heq. Dhe me thonë që i pe kjoj burri, më kalëzaj se qëtu brenda është një farë personë që nëjnë ato i ljubë. E dini që i pe qëtë misionin e nëjnë ato i kryjnë na për me shpëtu Keithin. Kush e ka po, dhe me thonë epizodën e kaluar që duhet me po. Për me di që ka pëndullë që duhet, din. Kena i me një bunker. Po e kjoj mint në përtok. They really wrecked this place. I shkon mirë me gjithë municionu në qëtu. Pastaj i shkon e rahat. Pak qysh... Aha, okej. Qka... Oh, po, s'ka... Apo më dokot mua, po, s'ka gjarp në mërë këtu? Po, valla që një ku fuka. Po, më s'ka ma shumë se... Amo një unë i qeku nështë. Ta është do t'i gjarpë një lezeqëm. Ok, ti marrë me shtaporet. Ashtu. Gjarp një cënë këja marëm likur. Na dhe me thonë me gjarpë në kur gjonë së po përpunu i këmi. Okej. Ako alo gjarpë në së po më hana i një une. Më helmën. O po po s'ka alo valla. Okej. Ako tjerë? Okej. Valla e pas kanë gjithë gjarpnet këtë vendin e... ...e lezeqim këtu.
Oh, nuk i me një. Apo qeni na. Okej. Okay. Është pak qako këtu pusht. Ku kanë dy rrug. Aha, këni, jo. Dy rrug, e? Nja, ne, një këni, ta shonë e sbëti, ja. Oh my god. Boss's men are here. Shumë këtu pos ka kësi njerës dvosit, pos ka nërë para me, e? Bashë të qenë të lypën, e? This place creeps me out, man. I don't like this one bit. I hate it here. What's that? Oh my god, I'm talking to him. Oh my spitz up on the end for you. Kaçta? Okej. Fucking rebels. Let them keep this shit hole. Kaçta? Të më thonë një, një është atje nalë, dy pusht. Pluma s'kom. Amo e kom snajpën shipe. Amo vesh një plume kom snajpës. Na duhet me inqë aty do me thonë. S'ko. Për nërëshe nuk ka, për nërëshe. O, oh, më kanë digë. Okej, okay. Dullëm për qëti venit. Dullëm se, e jenit po që i pëse qka pëndodh. Ta është jena vesh me një pistolet. Po morë mbe, ajte tash i morë ato pluma. Shumë be shpet jem të jetë pa pluma be vlo, nuk e di pëse s'po qesin pluma, i s'po mjopin, a? Pasha zote nuk e di që anë shbon puna e këtyne plumave këtu, s'tjopin municion. Shumë rol t'jopin të kjo loja municion, adhe. Se dija jene t'u e vrejt. Dhe me thonë, njeri po vun për municion këtu. O, oh, majmun. Që jam arë mishin e majmunit, se... A, ah, s'na jep, vesh në nadha një likur, dhe me thonë nuk përdurët për kur gjohë. A pet gjarp në poska, ha? Ku është mërë? Se po janë një zhjurë mën. A, ah, që? Majmuni, keq. Mëre majmun. O, oh, i drejten goj, që shtën e të drejten goj tu këtë kjo është. Okay, Jason, channel Indy. It worked! Ka punua. Ajde, shqipe, i shala mujna mja gjithë që atë thikën ati, se për thikën kena orë këtë na. Kush nuk e din për juve. Sh,
Inshallah, Marizat. Opa, explore the Chinese. At Kina's school, kanka. Oh! Ao myt apo? Checkpoint. Yo, veç pas na. Enter the table. Switches. Easy. Okay, çatı nal po duka me yyp. Dëmë thonë shipe që atë nal duhet me yyp. Mirë, po duhet me gjithë një rrugë qysh me yyp. Këtë që kena u hapë ma komplet. Qësaj mëj... Qështë... Dhe me thonë tash qiti uj ma shumë, që dhe me thonë na mujna ma nalt me shku tash. Shka ku uj ujit. E tash mujna mdo këtë mu këthyt aja tjetra që s'mujtë të mparës me hy. Dhe me thonë uj u ka rrit tash. Sa po mundi me po. Që u ka rrit u në muj qitu me inta, që shumë e thjesht. Okej. Okay. Tani edhe qitu duhet me gjujt me pistolet që ty në po... Tash o po uji shumë i madh shipe. Dhe me thonë tash është në grind uji. Që më do këtë unë tash muja mu këthyje. Më do këtë atje edhe pëse që tash bën. Me sa i ti. Ate tash ojmë sa u rrit uji tash. Valla të ko ka rrit uji të ko ka bo. Ko ka rrit ta më shipe. Okej. Okay. Oh, e gjitha një kompas. Po dhe po. Po dhe po. Dijet ky sen. Pse a, po menen se qash let ti. Hine del këtu. Find, pick up the kompas. E mora kompasin, okej. Okay. Tash, oh my god, shika në mëre. Find an exit before everything collapses. Gjenje daljen para se mu prish kjo veni, po thot. Okay, nice and slow. Para se mu prish kjo veni, unë e dal veç që mos të më der nëj krokodil si parës. Oh my god, qipe qish kjo, oh, din sa më ka friksu që t'ja. Qish kën kësi nuj, që kjo. You keep finding me. I know. Well, you're leaving a trail of human breadcrumbs, mate. Helen fucking Keller could keep up with you. Not that I mind the body count. You coming up? Come on, give us a hand. I don't have your knife, all right? No. Jason, that's not all right. It's just a little fucking knife that I asked you to get me, but you're too bloody incompetent, too fucking lazy to get it for me. Too busy playing games, aren't you? Well, fine. I just got to play a game of pin the tail of the donkey with Keith. The only thing I found was this ring. I bet it fits on the compass. Well, I don't know, everyone. Stick it in, then. Këpë më thëta e ke gjithë thikë, nuk pithëm qëfar thikë që to e mora, që. Opa! This is some magical shit. Ta është më dohë të kompletu që shpëshjet. I'll see you around, Jace. You know where I'm supposed to go, don't you? Oh, mate. I just know where you're headed. Oh my god, çfarë njeri ku ka ky, nuk po të kallëzon ku më shku, ku ka shumë i rrallë sa i përket të këtyn esenave, nuk po të kallëzon ku më shku, po thot ti e din ku më shku. Tash ne ashta ju penifni shipë ku shon shky, çka ky që më ka nxon shokin tem Keithin, e po thot qose nuk e asiun e ta mys Keithin. Tash ju pe dini pse unë domethën jam tu asi, domethën shipë kena marr dy pjesë të kompasit që besoj që ajo ka qen, shko ku që na domethën me shumë me gjithë thikën, se na s'kishta shumë me gjithë thikën, mos ta kishna pas kompasin. E tash kompose, me sa pëshë une, është kompletu. E tash mujna shqipena me shku, që atje dhe me thonë. Ku une pësu pëzëj, edha e që tha. Dhe me thonë, e di ku kime shku, po thotë, okej. Okay. Jena afru pak sa.
te vendi ku kena pas me ardh, që shpërshjet ku ka qitu. Vesh pinaltit me shkuasën e poshtë pas në ardh. Okej. Të me thonë edhe besej se qitu ku mu konë. Opa, ku shaj. A u bak i mërë ku ka. Ky para me e po delë o burë në vende. Ky pe di ketë ku ka me shkuet, pse vetës përshkën. You fucker, you took your time getting here, didn't you? Personally, I'm worried that your heart's not in it anymore. But Chase, don't worry. Look at Keith. Keith just cries all the time now. Actually, he's become a bit of a drag. Just shut up. No. We've got a little history lesson for you. Listen up. Remember Xing He with his treasure ships out trying to collect riches for the Mings? Remember him? Yes, Mr. Buxer, of course I remember. Answer that like that, right? When I ask you a question, answer me back, all right? Well, fucking Xing He, he's got this captain called Lin Kong. And Lin Kong goes fucking AWOL with his ship's hold at the Chengyang full of Barclays, right? And he settles right here, enslaves all the locals, but Xing He, fucking Xing He sinks his little empire in just a few years. What do you think happened to the treasure? Very good question, young Jace, very astute. Well, the treasure, nobody knows where it is. It's not on the boat anymore. And Lin Kong, that fucker's nowhere to be found. Treasure hunters have been after that crap ever since. Even the bloody chaps tore the island apart looking for it, but nobody knows where it is. So best not to all chase. Chin up. Good luck. Oh my god, okay. E kena shqipetash vendin tjetër, lokacionin tjetër, dhe me thonë, ku kena me i. Në kalzoj këj paka shumë. Na, s'kena me mor thikën, po pos me mor shqipe pjesën e tret të komposit. Po më thëtë. Okej, okay, era por që pe call flashlightin dhe me thoni bjen që ejna diku tërë ko më konë veni. A ko di shka që atje? I'm in a cave and waiting to happen. Qo është taj sen mërë? Oh, njerëz mërë pas ka këtë. Pjesën e tretë kompose duhet me e morë. Besë që ku ta marë pjesën e tretë nështë ta komposi mësaj thika nështë ta vjen vetë. Ok, dhe të me pas kujdes për këty një. Hëtë më restu tje. Chinese, Japanese, British, everyone... What? Oh! Ah! Ku pa dan me shku mëre? Ku pa dan me shku mëre i fort mëre? Ka sa pos ka njerës të. You're just looking. Okay. Obviously not in the mood for barbecue right now. Po duhet mi myt këta. Më mëj mejtë se floka. Okej. Jena të afru ka dal ka dal. Po s'ka shumë njerës këtu edhe. Oh my god. O snajperisti. A snajperisti të prej se adhune kam snajp valla. Kështu që një me një. Snipers gotta take this slow. Da është në snajperist. Mos mene se vesh ti e i furt. Edhe ti tjetër. Ka mo snajperista këtu, a? Okej, mu i qështu mu më shef, tu e cëkja, une mu i mas kësoj me nejt. Besej son shumë ide e fort. Okej, tash duhet me vrapu.
Ka shumë qëto njerës. Që ati është tjetëre. Vetëm snajpa në kësi farë distancat. Të nalt kem doku ta mordak mu. Pluma ka qëto. O, kushon të në ardhë. O, kushon të në ardhë. Këti duhet mja qitë një mine që aty. Ajde ta shtek një nativ vlaqka. Ko ka kjo i madhe ishi pe kjo. Ko është full armor kjo. Qa është do? Atë ka rrugë. Amo shumë ka që të njerës që bejnë të e po a. A që të mush na full ndo këtë. Që tu shipe kena mu mush full me arm. Edhe jë mush u shpesha. Qaja. Ne më spat në gjon. Ok. Atër ikum. Get past the pirate encampment and cross the bridge. Oh, plat boss ka qëto. E akum dit. Ta gjoj një që si. Qes këto. Ako më vre. Jene to e po shqipe se sa shumë njerës ko. Shqy që nuk mujna këto kërqyshe me minu për ma shpetë se veshe hupëm lojen. Ma minu është mës me hu pas një herë. Edhe pse mujnë apet me vazhdu, minutat e tona jenë, po kam qefë në one way me bon, një rrug. Ok, që tu është me vendus këtë kompasin ten. Nik si komodo dragon kuka, t'ja marrë likurën. Po menej mishin. Qa shto, pse jo. Duhet me pos kujdes se mos ka alo kofsh kë. Okej. Aha, që tu me vendus, ha? Zoti jem, ko mu konë diçka shumë. Qka pos ka mërsa shumë, kësi Komodo Dragon këtu këshira, alo e. Këta Komodo Dragon shqipe jenë, si loj gjerp një vesh. Da kur i qatë e nënes. Jenë si loj gjerp një vesh ka jenë shumë atë këshize gjerp një dhe. Edhe i cënë ma ka dalë, ne se mujnë edhe me vrapu po. Që alo pos ka e. Ky veni ku ka i mush me qësi Komoda. Oh! A, gjerpnin e nonës. Ju rrej gjerpnat. Okej. Okay. Shkojnë atër përse për lartë. Komu prishqi kësenja, po ma merë menja që komu prishqi be.
Po më thojta, se ketë që farë drosa posa në vlasë nuk të mojnë nga mirë. Oh, kujna të shkumër në këtë tempull, ej, what the fuck. Që tu nga ka shtijaj bëki, me mujtë mës... E dita, ma mor menja që komu për plas, po... Se të qëfë, në paskajt koma në ngurë. Andros, jo, Andros. Shit, qka jem të ej, kej për një thik, ha? Për një thik të hamomit. Po, shipe, unë jem të bon këto për shokin tem. Unë jem të e po... Ha, prej në që të qëfë. Unë e shipe jem të e bon këto për shokin tem. Për Keithin. Për që aton po do të me duru. Normal, pa tjeta ja vlin. Wow! A, që ta komoda dragon. Pi gjarp një qipe nuk po friksona ma shumë. Po pi që ty ne friksona, pi që ty komoda dragonave. Se në shumë të këshida. Ti marrë që ta shipe. On është mirë me marrë. Ok, që tu po më thatë me vendosë ndokët komposen. Apo, jo, me marrë qatë senën. Jo, me ngrinë për pjetë. Oh, pjesë e komposit! Oh, duhet me ikë. Duhet me ikë ma shpet pikë tu, së është të kollaps. E mora pjesën e fundit komposit. Oh my god, ikë. Duhet me ecë ma shpet. Tada, dhe me thënë ja dolim që i për që shepat edhe ju e morën pjesën e fundit kompase. Ta është më duke të kompletohet kompase, komplet. Well, you're my favorite pupil. Hey, stay away from me. Are you calling the shots now, eh? Is that what you're doing? Hector, apparently I'm no longer calling the shots, so dismantle everything and slit Keith open from gut to chin, will you? Wait. Hold on. What was that, mate? You're calling the shots. Hector, good news. Apparently I'm back in charge. Yes, don't get Keith. No. So, any close to finding me knife yet? I'm almost there, I think. Almost there, sir. What, are you serious? All right, almost there, sir. Go on, put the ah, Chakuka! Pjesën e fundit me vendos të kompozit. Right then. I'll start off then, shall I? Keep safe. Okay, kjo shipe mu mi kanë zonë komët. A din që aje fjalla e moqmi. Dhe me thonë mi kanë zonë komët. Se kjo dhe me thonë po më thotë mu, unë thuj mu që jemu në shef. E unë i thash, qëfar shefit janë e këne, a din. Kjo më tha, okay, tash i thama ti për me ta mi qukin. Që e ka lidhë, thatje. Okay. Qa kështu bon shipe që tu më pohat, kështu e këshirë ujin. Që kanë e uj shipe qëfar detaje. Edhe pse është kjeloja shumë e vjetër, shumë vite ko. Para 2010-tës më duket, as e di kur ka dol. Nuk e di shumë kohë shipe. Amo po më ne jo 2012-ta, nuk e di vesh, shikon çfarë detaje ko, edhe pse është shumë e vjetër. Okej. Okay, atëherë jena shumë ofër shipe për mja gjetë këtë thikën. Besoj çip shipe që s'ka më pjesë të komposit. Tjetra ku ka qetu me SPSH me shkuë. Atëherë i bina ofër për çetu. Dhe me thonë, ja kena morë pjesën e tretë komposit, se pa komposin shipe, na nuk ish na mujnë me shku aty. Ta këshirë mirë me morë pluma, okej, okay, pluma kom, s'po marrë heq. Vesh pak, po s'po mujnësha, me bonë t'i shka orë më steme. Handgun, do këtë kjo është accuracy, kjo e ko matë mirë damage-in. Dhe me thonë, në ishkon mirë me morë që to, cila është maj fuqishme. Maj fuqishme është shike naltë. Që kja? Kjo është edhe, okej, okay, për marrë që tonë që e kom pos. Amo kje s'pos, aaa, okej, okay, okej, okay, a e s'pos, kam do këtë kur gjonë për minë req. Atër qësoj pistoletës, kisha mujtë që i be mja bon
që Tom mja vendos supresorin. Qashtu. Edhe kishta mujt mja vendos dhe me thonë këtë Night Sight. Night Sight është ai skopi, ndoko që i del pika me sa i djene. Edhe që kaq, që Tom vesh pata me nëri shqipe. Sepse altija dhe me thonë shumë shtirë për kena me rrug me dikan. E me kësi mujna shumë let me rrug. Është pak ku e kom altin. Okej, okay, besoj që kjo është altia, po besoj mëson është vëshpak. Mëre pas ta ndru altinu në qap. What, a se mura që ato që e pota. Oni unë atojnë në reqa po se mura. Që? Vëshpak, equip. Oh my god, oh my god, okej okay. Ta është më doko të kjena që ato. Më falë një shqip që. Okej, okay, ta është kjena. Allah i le më falë një shqipe. Ja pas na vu këtë pikën për natën me këshirë në duket. Pikën e verdhë me sa pëshini aty. Okej, okay, atër shqipe të me thona përshkojnë ata shqate pusht. Qysh përshqiet jena të afru shqipe. Që kjo a vene që tu. Dhe me thonë që kejthi. Kjo, bëki. Besaj që tu kina me e marë thikën, i shala më rizë. Thika shqipe onë shumë e mirë që, që aty besaj e shpëtojnë e shokin e. Oh, hello. Oh, that's too bad. History time. Captain Lin Kong's tomb. A legend has it that this guy, he went all pharaoh, got the locusts to build him one before Xing He came along and sank his little empire. But nobody knew where the tomb was. But my guess is... Bon voyage, mate. No problem, I can make that. Mhm, qysh po shihet shipe. Thej ka besoj që të pusht ku mu kon. Nuk e di veç. Ti marr mas po që ta që të brenda që janë, që ta farë sene. Që më thoj që ty që kanë këta diamonta. Ta kom po një koment në YouTube, e më ki shkryt me një video dhe me thonë të kësaj lojes. Që kanë këta diamonta. Që ta diamonta shipe janë që ta container që ta qëtu. Për e mi marë. Që na jopin pare ose na jesen qmush me kështu me radhë. Ok, atër që për që shpëshjet. Opa, jeta më doko që to jeta. Op, rosh posht, umyta. Jo, ashtu kështu du të me kësy nuj shqipena. Që atje posht. Kështu që, let's go baby. Ok. Dhe me thon. Nuk e di shqipa kena me mor tash thikën. A kena me mor pjesën tjetër të komposit. Po besoj mëson është thika. Ok, pi poshtit mërë përdu kam i. Shmër pi pushtit, ka bash. Shmër pi pushtit. Prit mërë prej, se sem tu. Oh, oh my god, se kom po. Koka nalt. Se posh që të senën për me ypatin, isë se posh. Koka të me thonë pjesën e dytë lartë. Që besaj kjo ma ka përmend edhe një njeri mu. Ma ka përmend. Më ka thonë Zhin Long, asdi, që ka pos? Që aj, më doko të ka pos që të thikana, nuk e didi shka që shto. Okej, okay, shqipe që ta pjesë që tu për jenë shumë si me loj maz, mejz, dhe me thonë që për të njekin tani. Ose po në shumë e vështirë që pësej du të me pos shumë kujdes, pasha zotin këtu. Si dhe mas që tu on është fundi i thikës, që pësej është që kënë njën dërma qëtirat. A, që ta qenë, bre. Mytu mërmo. A, o mytë e mërë? O, shëqyrë mërë e zëtë. Kuku, sa shtirë të kuka që tu, ej, a inë të e pashime. Sholas na dalin apet që ta qend. Këtu vynë vesh avo poj, po mene si snajpa. Qa është?
Ako mo? Okej, okay, shkova, a pjo dhema. Kupa i kishte pushti, kupa dhe me i kte pushti. E, apo jep shpirt, po? Jep shpirt, valla. Oke, okay, ku mor armor. Oh, shumër e i rapor, ku mor armor, këshur në nonën e mojt pushti, shumë mu dheza ja e kaltër ta. Apo s'ka armor të kjo loja? Pune, ta kisha dit, kisha blemër me pare. Kjo armor i shqipe unë shumë dhe me thonë unë... Oh, my... Tash pëshë! Su m'ka rona jerë me po. Oh! Ka sa po, s'ka qëtu, ej, o zët! Ok, këtu shqipe duhet vesh AWP-ja. Për nëryshe nuk i shansë shumë. Oh! Shumë ko, kadar kadar shqipe po do të mimyt. Mos me bo nëj gabim. Qa ashtu? Pese shqipe se e kena pastru vendin krejt. Ajni tu e po shqipe se sa shumë njerës ko. Apo shqaz zutin e mal. Ti moro me dhe pluma i sholla ko. Oke, ka pak pos ka pluma. On shmira dhe mja bombe. Shpak që shtu trupit këty në e mi kontrolu. Pse pa na japin edhe pluma, se na njoni përkohë në përgjepa pluma, edhe në kjo dhjet normal. Edhe granata gjithashtu. Okej. Okay. Mirë, atër besoj që kena me vazhdo në pjesën tjetër. Që ku ka kon këtë e pun këtu mërë? Use the scaffold to reach the hot water. Ok, shtu pos ka pluma. Êshtë ta mushi full. Ok. E, molotova pos, na. Ok. Edhe kësoj ti mardë. Dymëdhet maksimumi kjo i pos ka. Ok, atër. Po më thët, ka me hyp mëre. Po duka me shku këtë të pusht, ha, me sa pësha? Looks like acid, definitely not going in there. Oh, ku ka u i nëzit? Oh, shumë shpejt po lovizin, sumpi rogi. Okej, okay, është u i nëzit që i përshikënë që shpo vlën, ha? Do të me pos kujtes pi ujt nëzit, se me bo me inë që tu ujnë, shkrinjë është me njerë. Okej, okay, do të me pos kujtes, bro. Use the scaffolding. Oh, gjatë ta njerës të kujta. Jem djeg! O, oh, u djeg, a pak më pëshiti koma që të nuj. Ok, po duka me pas shumë kujdes, se po mu i kja mu shkri njeri këtë. O, oh, më rezat dola jashtë. A momin. A, sa pas ka njes. Ok, kadal kadal shqipe ti mysë, më doko treve shenë që të. Komo nona!
Po mulona mi godit në krye, shipe. Se me po mi godit në bar, ata po ka në armor, kështu që kur qos mi po në plumin në armor, atë në është logik, shipe. Kështu që besoj që bejna të këshur në adhe për me dolë jashtë më duket më sa pesho. Nice mine. Same door as last time. Open sesame. Oh my god. Huge. Shka po thot që atje brenda, që atje mdokot është thika. Që aty. A, ta shpe kuptej shipe. Se ky burim thuj ke mu, ka qenë një tempel i kinezve këtu. E në to e po shipe këta shpia që shikan kinez për një me. E që ajo thika ku ka i kinezve, dhe me thone ku është lasht, dhe kështu me ratë, dhe me thone shumë e qmushme. Që aton dhe me thonë, aje ka përmen porës një kinesë se hi arru vermin, mës ta thëmë këtë zhing langa, zhing gao, nuk e divesh. Oh man, it smells like sulfur. That or I have really bad B.O. Që aton, ta shpedi, këtë ika, për që aton ku ka shumë e rollë, se këtë... Edhe këta njerëzit që jenë këtu push, edhe këta ka nërë për me morë që të thikën, për që ami bo që unë e pivroj, e spilo me morë. A pësheshi për një shok? Ku vjen? I shala më rezeton që tu thika. Wow, shikane. Që tu duhet më konë thika, shipe. 100% edhe pëse s'po shët, i shkall na i thik, po nashta ku t'hopët, shkja. Oh, alo te push me shkua? Lotë e push për duka me shkua. Po s'ka kësi komodo dragona këtu pusht. Shikane shipe që ka nërdo dhe njerëzit ma irët këtu. Shikane këta skeletat, apëshe. Ka nërdo dhe njerëz ma irët këtu. Mirë për s'kan mujt me morë kërkush të thikën. Sepse kanë vdik, sepse këtu është veni shumë dhe me thonë kokë po... Më sonë që tu thika, por zotën. Holy fuck! Please, please, please let me live! Ajde shqipe të e trokitje se qa ka e kjo? Para me në mërë e burë, ka e e ka morë thikën! Not here. Not this time, mate. Did you find it? The knife? The tomb? I have the knife. I'm coming. Meet me in my place. Kaj, ku mor thika na pasha zotin, ku ka kon gjitha jo rrugej për që të thik. A më shipe ta dini ju se që të thikën ma ka lype dhe ajo vojza, ajo citra. A e manin me që më ka thonë ma jep thikën, ndash me të shputu, ndash me mbyt vojzin, me të shputu, tani edhe kjoj baki po ma lype thikën, nuk e di që ako me ndodhën këtuar. Duk e di që ako me bon kjoj, ako me adhën baki, ta, nuk e di. Me e për na shipe ta shkjoj më thirin telefon edhe më tha a e ke mor thikën e, para me njerë, me në thika. I thash po, hajtë e tha të ven jem aty, aty ku rike kjoj. Te a i ven i po kirit. Te me thonë qëtu. Edhe tja jo, po më thikën këti. Mësa pëshë nuk koka qëtu, po koka ku është mëre.
Qatë e nalë pas ka jupë, ha? Që mërë ku ka jupë këto nalë të në kodër. Unë e kishë onë aty brendat e bari. A, ka njerë që i bënë shumë e vështirë. Qapshe. Ka njerë në shumë e vështirë me gjithë rrugën se qysh me jupë në disa vende në për krejt lojat e Far Cry-t. Jo vështë të kjo. Të 4, që të 5, që të 6, në shumë shtirë me jupë atë e nalë të apishe. Ti nuk mund është. Mëso mërë qëto? Jo, jo, kjo nuk është, kjo është pia të të kujtë. Besaj që piqenina mësë është. A mu i be piqeto me i? Ka, së s'po buj me i. Gabova, pra. Ate për duka pra qenina me shku, që? Oh my god, gjallat rrugë e bona, shipe ma bën një lal, po. Ku me ditu në ka i bjen ma letë. Thasht e që anje mësko, thasht naj shkollë, se ti shka për mu kop me grapple hook. Po, si që po shiet ka njerë nuk të të ofron loja në disa vende. Dhe me ta bomat shtira, din lojën ty për me po, ti edhe me shpenzu ma shumë kohë. Që tu e posa kjo shpina, kjo pisi. Okej, okay, ajte ta shqipe, ta shqipe. Ati a jep thikën, këti burët, apo pe ma thikën. You found it. Go on, give it over. Keith first. Hmm, mirë ja bone. Alright. Through the door. I tha shipe, kjip i thot ma jep thikën, kjip i thot ma jep njerë shukin tem që ma kënë zonë, ta një thikën. Ma dha qelsin po thot që të brenda është. Okej, okay, sholon shat të brenda vesh, me bo me rejnët. You gotta hand it to the Chinese. When they disemboweled you, they did it in bloody style. You can imagine getting shivved by this. Like Shakespeare's having you with his... Oh, që kuku, ka pasha, on që kjimër? Keith. Please, no more. Please, I beg you. I can't take anymore. Jason, you gotta get me out of here. I'm begging you, please. You gotta get me out of here, man. I'm getting you out, okay? Yeah, you promise. You gotta promise me. Yeah, look, about that, mate. I am grateful, right? And I'd really like to show my appreciation, you know. Proper. Like a man should. You said we could leave, you fuck! No, actually, what I said was, Keith could leave with you, but you're not going anywhere. We're walking through that you door. You are what I say you are. Yeah? I'll take you bloody if you like. I like my meat rare. Vetëm pak, o burë. Unë e shiperda të kjo Keithi me shpëtu, kjo ko ka kon la per mud. Dhe me thonë, tha, s'ki ku me ikë, po thotash, kom... He's some fucked up poor player. Qashtu! Mirë, kloshorë! Qa ku më bon për ty për këtë thikë, ti ko ke kon... Shipe, mirja bona. I've got you. Mirja bona, shipe. Jason, you sure he's dead? Everything's gonna be okay. Come with me, I know a place where you'll be safe. Mirja bona, shipe. Ta shpe merë këtë Keithin për qënë taj është të pia, taj është pella atje poshë, ku e në shokët e tonë. Oh my god, se kun prit që tonë pitina, a pasha zotën, da me thonë apet thika po mjetë mu. I like the walrus best, said Alice, because you see he was a little toy for the poor oysters. Daisy, Lisa, and Oliver are here, you'll be safe. Look, just don't tell them about this, okay? I won't. Well, this fuck, man. I thought I could handle my shit. And I can't. Look, you'll come back from this, all right? None of us will. I'll get Riley, and we'll be back in Santa Monica in no time. Okay. Riley's dead. I'm sorry. He tried to escape, and they shot him. What? No fucking... Oh. Sorry. Keith! Hey. Not Riley.
Oh. Man, what happened to you? It's a long story. Let's get him cleaned up. No, Mopo's coming. Killed them. Boss and Hoyt, those motherfuckers. Wasn't one brother enough? I'll get them. All of them. I swear. Hey. Jason, what's wrong? Oh my god. Riley's dead. You need to process this. Why don't you stay here? I can help. I can take care of you. Stop making this about us! What are you talking about? My brother just died, and I need to deal with it on my own, okay? Okay. Be here if you need me. Ka. Ej, çka po s'kan do dhe shipe? Ma po s'kan vra dhe vlojnë e vogël. Rylan. A për dini shipe në fillim të lojës që ma mytën vlojnë e malë? Në fillim të lojës. E unë tash Riley ko ka konë personi funit për unë me shpëtu që është Riley vlovi em. E ma pas kanë mytë edhe këto më kalzej ky. Oh my god. E unë shqipë i premtova vitës. I thash ko me bo qmës. Ko me bo qmës për me gjithë vosin edhe hojtin edhe me mytë. Sko me a folë kur po thët që tonë që ma kanë bon këta mu. Oh my god, unë të menusin e me, oh, ma pas kanë bëjt, ok, shqipe. Kanë me pagu shtajt. Mirë, atër shqipe pas në nga me shku më duket, vish pak, ku kena me shku të është. Ok, pas në nga me shku tek qëtu, dhe me thonë. Ok. Mirë, pi qëtu atër. Spo mu i me besu, ha. Atër shqipe najna tash të shku, te më duket që shpeshe shqipe najna të shku te kje vojza, te kje citra. Edhe këtë thikën që e komune, që si a dhash ati lapeje që më ka zhgënyuaj mu, ku morë të kjo vojza shqipe tash. E kje që më ka mu përësit, më që më ka thonë, në që se ma gjendë thikën mu, unë e kome që pëtut, dhe me thonë kome të ndih mu. E tash shqipe na kena me shku të kjo, edhe tash komi lupo në kësoj ndim për me shku me sulmu vosin, edhe hojtin. Ka, e, unë të me nuk ishe me shpëtu vlojnë e vogël, ma pos kanë mytë edhe ato, që shonë shmane e muqë me kjo. Hello, brother. S'kom ja fol kur valla as vosit as hojtit të dyve. Welcome back, Jason. I had nearly forgotten your face. I'm glad to see you. The knife. It is in your hands? I have it. You returned to us bearing that which has been lost. That blade spit the blood of our ancestors. It has been conquered. The dead have been avenged. Come with me. Leave us. Okay, kjo e pranoj shipe këtë thikën, tash më thot ajde me mu. Për me kallzu ndoshta për plonin, qysh me kena me sulmu ata ose... What is it you desire? To save my friends. Are you sure? I want to kill Voss and Hoyt. Once, long ago, there was a lotus pond filled with clean water. The bank composed of smooth sand. And the smell of blossoms moved the air. But a giant lived beneath the pond's surface, devouring any who came to its edge. A warrior from the northern kingdom heard of the giant and vowed to slay him. He painted Tata on his body and took power from the land of the dead. And when he was ready, he walked the path of the lotus pond. The giant arose from still waters, and the warrior raised his dagger. He cut the giant's head clean off its body. The skull of the giant fell to earth and became our island. The descendants of the warrior became the Rakya, our people. Now another giant has risen. Prove you are worthy of the Tatao. Help us free our captive warriors
and I will give you the power you desire. I'll do it. And I will see you again soon, warrior. Okay, do më thonë shqipe Alokjes po më nimon mu për mi shku me mytë ata Vosën edhe hujtin. As mi shpëtu këta shokot e tje që i kam. Do më thonë mjek jashtë i shullit. Mirë po shqipe unë kalzëj kjeti shka për historinë e këtyne. E më kalzëj se qka i kanë do. Do më thonë ja po s'kanë zonë edhe kësoj disa luftëtar dvetit. E kja po më thëtë mu që mund është me mi shpëtu që ata. Çka dush ko me dhon? Jason, we are leading an attack against a convoy of prisoners taken by Vaz. Wait, what's the plan? An ambush. Go meet the men that you will be working with. They're in Churchtown. They'll be very happy to help you. Okay, ku ka bon edhe një sulm tjetër këtin atash. Oh my god. Ku ka bon edhe një sulm tjetër tash po më thot. Të një vend. Të më thonë qëto. Okej, okay, që shpëshirët po du ka pik të posh me shku dira të nata. Ku ka kogja larkë, po do shkojmë diqysh. Që shpëshirët që pejna afru pak, da me thonë që tu ku ka. Se e kumë prish edhe kjerën pasha zutin. Okej, okay, grab me. What the f... Okej. Okay. Kena marrë që du shqipe me full me liderin e këtyne kësoj ushtris. It's good you're here, Jason. Vasa's trucks pass through town. We have to plant the explosives to block the road. Give me the C4, I'll do it. Hell yeah. Ok, po më thot qipe se këta ushtria e këti vosit po kalojnë çdo ditë tek rruga. E po më thot me vendos C4-shin. Është pak kush C4-shin më re? Jason, plant the C4. Po çe. C4 planted! The convoy's on its way! Hello? Hey Jason, it's Lisa. I'm kind of busy, what's up? Just letting you know that the boat's coming along. When are you back here? I'm not sure. You are coming back, right? Yeah. Okay. See you soon. Okay, më thirri edhe Liza në telefon shqipe. Më tha, Vore ka është goti, Ania, për me ikë nga kjo isho. Tha, je goti. I thashën e, okay, kam njëherë pun me bon, vinj pastaj. Ok, dhe me thonë shqipe na tash duhet me prit. Vesh pak, oh, që fara vë po kuka, që ke saj furt. Vesh pak, a muj me morë me qëto. Ok, oh, saj furt e kuka. Those guys aren't pirates. They don't look like Voss's men. Holy shit! What the hell are these guys? These guys look organized. They look like soldiers or something. A po mo, se sem to po piktu valla shum. Ku po qëvara vë po, ku ka e furt që kjo, ma e furt se kja jem ja që e kom. Ako na jerë njët ma podosë në ne, më tha me shku të qaj furgoni me nëzonë, unë e pik të naltit kseva përë si kur kalli. Të konë se me shkue, dhe me thonë që ku jenë më shkallët. Oke, okay, duhet ma shpet me shku. Ecë mërë ma shpet se na iki mërë mu. Ecë mërë një kjerë, ma jep një dikush. Ka, po deri qka ju ne. Nothing to be afraid of. Aha, që tu ku kam, që ton po tu kam me i pun, thashtë se në njën që e hitë shpejt.
E tash? Reach the convoy. Okay, me qëtonë për duka me shku edhe me nëzonë qëtë konvojin. Qëtë kamionin. Une kishe me Nova, mosën është larga e du të me nëzonë kështu. Dhe me thonë për duka vesh me hecën e. Për me mujtë me nëzonë. Dhe me thonë qaj shqipën është kamion një këtune vasit ndukë që përkallën knina. Okej, okay, që e kukuka. Dhe me thonë përduka mi myta. Tashtu. Okej, okay, tash. Save the prisoners. Paska, fish pak ta iki këton. Paska kësi mërë të burgus, oj paska në zonë peng, këtu për mas. Kësi tunit. Ka ta shumë për kuptej, që tu kukën, ata shok të tunit. Wow! Insanity is doing the exact same fucking thing over and over again, expecting shit to change. That is crazy. But the first time somebody told me that, I don't know, I thought they were bullshitting me, so boom, I shot him. The thing is, okay, he was right. And then I started seeing it everywhere I looked, all these fucking pricks. Everywhere I looked, doing the exact same fucking thing. Over and over and over and over and over again. Thinking, this time, it's gonna be different. No, please. This time, it's gonna be different. I'm sorry. I don't like the way you are looking at me. Okay? You have a fucking problem in your head. Do you think I'm bullshitting you? Do you think I'm lying? Fuck you! Okay? Fuck you! It's okay, man. I'm gonna chill, Ilman. I'm gonna chill. The thing is, all right? The thing is, I killed you once already. And it's not like I am fucking crazy. It's okay. It's like water under the bridge. Did I ever tell you the definition of insanity? Oh, Jesus. No. Oh, fuck you! Oh my god, m'ka qitë poshtë u ishi, pa mujna me dalë për këtu mëre. Oh, fuck. Oh, no! Oh, no! Ski dhe durët ma shvejt. Kukën edhe një 3-4 shok këtu pusht. Oh my god, s'muj mi shpëtu ata. Oh my god. Më vjen shumë, jo ata mdoket kanë dek krejt. Oh my god, okej, okay, dhe me thonë shqipe kena shpëtu hapet vitin. Dhe me thonë, aj, ka menu se m'ka myt. Aj, taj, se ko me po, aj, aj. No fucking way is he taking those warriors. Yeah, I think that... O, oh, s'pos në armë e vete. A i mi pas ka marrë edhe armë ataj. Po, t'a vesh që të shotgonin t'a shu se ku t'ja marrë këtyne na i nja. Oh my god, që ka mi bon shqipe këti vasit. Që më që a i kanë bon këtyne qytetarëve, apet t'i kanë masakru. Kini me pagu shumë shtrejnë, ta? Krejt kini me pagu, si ta masaj vasi. Edhe hojti, o hojti është krypa në gjellë është. Oh my god. Ti këshyri sa njerës janë që tu shqipe. Follow the truck, reach the chopper, po më thot shkote helikopteri. Oh shit, da mojna pe qitu me... Këtë un po për pak pa shas zotin e mala. A muj me myt qëton. Ok,
Okej, okay. E kam shipe problem se nuk po du me lejz alarmin. Ose mufsha, mufsha qëtu me ejtë ka shtatë gjethët. Nuk po du shipe alarmin me prej këta, se a din sa vin tjerë. Alarmi... Alarmi me sa pesho une koka pak ma larkë se une. Dhe me thonë drejt qështu me mu. Son shte dhe bashkë larkë, po... A, ta kisha pos një pistolet, asin një snipe që e ka atë supresurin, oh my god. Qështu kisha kopet shot për këtu, po s'kam se mi kanë marrë armët kjetë. Ua vesh që t'alarmin t'analisës. T'analit që t'alarmin shqipesis, po manin mo për ti të shkap, që e nala alarmin. Vesh që ton doshta me bo shqipune, vesh që ton doshta me bo, sa për ti të shkas manin t'esh mo. A po do një luft, luft jo japën e. Ok, une shqipet duhet me shku t'esh të qaj helikopteri edhe me hy brenda, se që aty mdukët mi kanë që ta shokët e tjerë, dhe me thonë disa prej tyne, luftëtarve. Ta mirës njerë që tonë se e ko me këtë mitralizën qanë kjo. O, ko ka një tjetër që atje. Me avopo këta, me avopo. No time to lose. Ta që e në me avopo këta shojnë shumë bre pi largit. Ta din sa shojnë këta me avopo, po. Okej. Okay. Ata shqipe mu isha me mytë njëherë. Opa, që marë dy kokan që kjo tjetëri. A që e një më kanim duket. Kombe që kjo, a që ta qenë t'jo rej. Pse s'po yp? Mytë më quj që ati se po më rrugë me asy! E ditas! Oh my god, na ka rrugë. Ka, qëfar aksioni furti, pasha zotin shqipe. A ma apet gjall janë, ka, e... Apet gjall shqipe. Ata kanë menu se këmë vdek tash 100% se që u rëzua helikopteri. Ata kanë menu gjithë. O, oh, apet vasi. Oh my god, no. A, tash ka me mytë krejt për një mendu këtë. Bëllë ma ka falë. Oh, oh no, no. Did I ever tell you the definition of insanity? No. Ok, qka i bjen tash kjo? A i bjen që m'ka... Oh, you can help that, said the cat. We're all mad here. Nuk e di qka kena me bona tash. A i bjen që... Kun vdek, apo vesh m'ka plagos. Do shojmë. Do e shumë se ta është qapë ndohë. Ku jam kështu mëre? Ooooo, oh, paska gjojt e trupat e vdekur. Oh my god, e trupat e vdekur më ka shti. Oh.
A dini shi pe pse une nuk un vdek. Edhe pse s'po vdes ka njerë. A dini shi pe te kroj jem që on shikja me ngjyrë. Që e ko shi pe ky kroun me dishka, tatau që uët aja. Që i bjen, une jem pak imbi natyrshëm. Që kështë në krojnë tash, kur ta kalëzën? Au! Jo, më falë një qime, pos nga ka budi shka. Kështë në mërë kuj, pos ka rukë plumi në shkreps. Ka, e, që farë rastësi e mërë burë. Zotët një mën, e, ku t'je i drejtë. Vas, in celebration of your death. But it was more of a show for Hoyt. I'm far from dead. Tell Citra I'm coming. Okay. I will tell her right now. Okay. S'po beson shi pas ky Denisi po thot qysh ke mujt me shpëtu kur ja kallzova shkripsën. What the fuck? Okay, atë shi puna po duka me shku me mor armët e mia, domethën që më kanë rop për tokë se për momentin s'kam kur gjë hiç. Kështu që po më thot me shku me mor armët, besoj kam qetu inshallah s'ka njerëz. Inshallah s'ka njerëz. A din çka do me thon ke inshallah s'ka njerëz, i bën sikur me thon shpresoj që s'ka peshë në ditë. No çan, what the fuck? Mu fsha me myt njonin bila, mu i me myt mëra. A kam thikën bila. Po, këtu po. Okej, okay, atëherë s'besoj që kam ndoshta punë me taun e. Po më kanë po më duket. O, ky tjetri këtu. A kam thikën bila. Thikën. Mos bre shumë po s'ka. Ok, që shpër shit. And now I'm hearing shit again. Fucking pills. Ok, që shpër shit shipe pa tjetër e pas mi myt këta. Se për nërshë nuk kemi që shë. I'm sick of this place. This island and everyone on it can burn in hell. Ah, që tu, ku ka orma ta, prit? A jo, vesh që tonë pas ta mo, që të... Qa po më vynë kja mëre? Okej, okay, besej që qëtu mëse kam shqipe armët e mija. Qëtu? Ku drejt që i mëri... A, e mora një kësi. Qka bona mërë? Qka bona mërë? Ka, e... Ku kje ku ka kësi flare gun mëre? Au djege po... OOO! Oh! Më falin shipe... Më falin shipe por zotin... Po besa je që ka qëtirë mi morë armët e tuaj. Po ku drejt që i kanë qëtirë mërë? Qësh pëshia ta që tu mdo këtë mësë... Mësë... Ku je be? Mësë nalëllë shumë qeni keq. Besa që i besa që tu brenda mësë është mësë në armët e mija. Që sun pëhi njerë se e kolla shpinë. E se spot arm tjetër që është me asi, besej që tu mos është, 100% besej. Ta është ta shirë me, a onë që tu asë janë, që tu... E, që tu du të pokonë. Okej, e mora shqipe armët e minja krejt. Hello? Jason, I must warn you. Vas is a mighty warrior, but Hoyt is like a demon. Many of the Rakiat have attacked his island. None have returned. One at a time, Dennis. First Voss, then Hoyt.
What you are telling me is not possible. I could not even do it. What was that saying, Dennis? There's a first time for everything. Big words. But the doctor tells me your boat is almost ready. You would be leaving soon. Okay, dhe me thonë shipe më thirri dhe nisin telefon, edhe u më tha, jetë u bon një gabim të madhë që pëtë dënë me mytë hojtin. Sepse pëtë thëtë vasi, on është i keqë. On është pëtë thëtë luftotari keqë. Mirë po pëtë thëtë hojti është dreqë. Që i bjen shipe hojti është mbi vasi. Mirë po unë pëtë thëmë s'kom ja falë, dhe me thonë, është një fillim për gjithë shka. Dhe me thonë shipe tash na kena me shku ati, po pare se me shku, dhe me thonë vështë akshu i pak të skillat, se ko gjem ka nërë pik. 19 pik! 19 pik, pianisi pra kogja me i hop këto senet. Ok, pi hopi 2 energjia, qështo. Qështon, qështo. Kes më hopët, alo po duka me asë emision. Tani këto i kena take down. Këtu dishka më duket, ok, që kja. Ok, shipe në është ta, qa pëshe, shike në durën që shë ka shipe kjo, por që tonë ju thoshim që është impi në atyshë. Mirë, ata shipe përshkojnë apro që atje, ku kena me shkutash, më duke të citra, po. Ta shumë e qa pofollu me citrën tash, hajde. Ata shkojnë atë citra këtu po është. Ok, ta shë kena 4 via me energji, super shipe, ma zi e bona që ta upgrade, se, se pas në diti shë kam kësi skill points, ku ma ru krejt, në mdhajt i kisho pos. Ta shumë e ta shë kena me bo me këtë citrën, edhe besej që au, një me kem ka thonë mu me shko mi shpëtu që ata luftëtarë, që une shkova atje mi shpëtu, mirë po e po që pe që në nëzuni vasit. Ta shisholla kem nuk nervëzot me më thonë mu, po ti nuk mi ki shpëtu ata, sepse mi ka mytë vasit, nuk e di. Ta shem ta shka pëndohet. Kje ku ka këtu brenda ta shë, po s'ka ndru veni një erë i kje që aty ta shë këtu. Ku është mërë? Aha, këtu po s'ka dollë. Leave us. The warrior returns from the land of the dead. Brought you a souvenir. It is time. Drink. This is a poison for the weak. Only the strongest will survive it. Follow the path. Okay, që shpëshjet që pe ma dha keni pi e mu me pi, edhe tha, ma i dopti, tha su ne pi këton, sa o i dëpt. E ti tha pi e, edhe këshyre tha për munesh me kry që të... What kind of man are you? Oh my god. Oh! Your senses can clouded their address. You walk their paths instead of your own feet, instead of feet. But I can feel the fire in you. Po du ka me mytë që të... Ku pëti qa është kjo? What the hell is that thing? Oh shit. Shpaka, me qka dhët... O, oh, ko kom të shkel të jetër kun mërë? What the fuck, qa koka mërë kjo kështu? Ka
Oh, sa i furti ku ka s'disha qysh mja si. Ok, ta provojnë edhe njerë pra. A e myta më remo. Mir ta marmo. A të jeni na po i pun tash? You feel the jungle around you. You are Ej, ej, mos e prek mëre. Okej, okay, të me thonë Shqipe, une e pas kom përfitu besimin e kësaj vajzës. Boss and his pirates enslave the bodies and the minds of the Rakyat. Our guns do not stop until Boss falls at our feet. We are the warriors of the Rakyat. And I will lead you to glory. Ok, që është përshirë që i pe ky e ka kalzu vetën unë në fakt që jam i aft. Edhe tash është përshirët unë e kok nga bon shefi i fuqist kësoj vojzës. E tash dhe me thonë e kumë përfitu e që ato. E tash dhe me thonë na kena me e pos fuqin me shku shqipe të ishulli i vasit, po më thot. Ok, që është përshirë që i pe tash po më thot me shku të ishulli i vasit. Edhe për dhe me thonë me myt vasin. Kështu që shqipe, e keni po ka qenë një aksion shumë i madh, unë po kam qef me nol, me që ka që këtë videon, që s'u ka pëlqy shqipe, jeni për pjesën tjetër, atëre, dini që a do të me bo, bëni një like, mësë arreni me komentu që është me modhe, mësë arreni me bo subscribe, dhe videon e osi, rujtë zotë, ju dhe shpasoj, falim të shqipe dhe gjithmonet e një juj, miru pafshim, do shqemi shumë shpejt në video të rallë që vinë, miru pafshim.